Tashmë edhe zyrtarisht, Muhamet Sejdini është kandidat për kryetar të Federatës së Futbollit të Maqedonisë. Presidenti aktual dhe sipas rezultateve më i suksesshmi në historinë e futbollit vendor, bëhet kandidati i parë që deri tani kandidohet nga një lidhje komunale për pozitën e të parit të Federatës së Futbollit të Maqedonisë për mandatin e ardhshëm 4 vjeçar. Viti 2021 është zgjedhur për shtëpinë e futbollit vendor dhe duke parë mbështetjen që deri më tani vjen nga kuvendet e lidhjeve komunale, Sejdini shihet favor për të vijuar punën e tij në krye të FFM-s. Maqedonia pikrisht në periudhën e udhëheqjes së Muhamet Sejdinit po shënon sukseset më të mëdha në histori, duke siguruar kualifikim për herë të parë në kampionatin evropian. Ndërsa paralel në të gjithë vendin, vijojnë të realizohen një sër projektesh infrastrukturore për përmirësimin e kushteve për zhvillimin e futbollit.